Sot mbushen 4 vjet nga nënshkrimi i marrëveshjes për fqinësi të mirë dhe bashkëpunim mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Marrëveshja u nënshkrua në Shkup nga kryeministri Zoran Zaev dhe kryetari i atëhershëm i qeverisë së Bullgarisë Bojko Borisov. Marrëveshja në harmonizim me kushtetutën e Maqedonisë së Veriut u nënshkrua në gjuhën maqedonase dhe gjithashtu në harmonizim me kushtetutën e Bullgarisë është nënshkruar në gjuhën bullgare. Nënshkrimi i marrëveshjes për fqinësi të mirë, miqësi dhe bashkëpunim, e cila nga ana e Zaevit dhe Borisovit u vlerësua si moment historik, hapi perspektiva për dy vendet për bashkëpunim intensiv dhe të fuqishëm në planin bilateral dhe multibilateral, avancim të thirrjeve transportuese dhe të komunikimit, lehtësim të formaliteteve doganore dhe kufitare, ndarje të mjeteve për projekte rajonale infrastrukturore dhe ndërkufitare, lehtësim të kontakteve mes qytetarëve të dy shteteve si dhe mbështetje të fuqishme të Bullgarisë për aspiratat euroatlantike të vendit. Në harmonizim me marrëveshjen u formua Komisioni i Përbashkët Maqedono-Bullgar për çështje historike dhe arsimore, i cili deri më tani ka mbajtur 9 takime në të cilat janë deklaruar për shënim të përbashkët të personaliteteve dhe ngjarjeve nga historia e përbashkët, ndërsa debatoi edhe për tejkalimin e interpretimeve të ndryshme. Deri tani Komisioni i Përbashkët ka arritur marrëveshjen për 5 figura historike dhe për 3 periudha historike. Ish-kryeministri i Bullgarisë Bojko Borisov tha se atë që Bullgaria po e bën me Maqedoninë ose mos vaksinimin dhe gjithçka tjetër në vend është kaos dhe Europa e sheh atë. Un kam një vërejtje për Radevin, një mashtrues i taksave u emërua në kryet agjensisë kombëtare të të ardhurave, një mashtrues financiar shumë i zgjuar, thanë bashkëpunëtorët e tij, dhe pikërisht ajo emërua nga presidenti aktual. 4 vite pas nënshkrimit të kësaj marrëveshje dhe një vit e gjysëm nga vendimi i Këshillit Evropian për fillim të bisedimeve, Maqedonia e Veriut ka stagnuar në rrugën euroatlantike, këtë herë nga blokada e Bullgarisë dhe kërkesat e saj për identitetin, gjuhën dhe historinë maqedonase.